Ditë krejtësisht e zakonshme duket kjo e sotnja nga jashtë prokurorisë speciale. Televizion 21 nga ora 9 e mëngjesit për rreth 3 orë e gjysmë ka qëndruar përballë objektit. Ndërkaq makina të prokurorisë hynë dhe dalin nga garazhi i prokurorisë, por nga xhamat e zi nuk duket se kush po lëviz me to. Të punësuarët në speciale po ashtu dalin nga objekti, ndërsa shumica kthehen me qese me ushqime. Nga sporteli i prokurorisë speciale nuk tregojnë nëse prokuroria Kati Sajaneva ndodhet brenda. Dali gospođa Janeva je tuka. Znači, takve informacije nema što da ju kažem, ve molim, ako imate nešto najaveno prethodno, to je druga rabota. Vi sakali od nje da zemam izjava, znači, ako može... Znači, nema nikoj, ve molim. Može da prašate vo nje izjava kancelarija, ve molim? Znači, ve molim, nemam što da ju prenesam drugo. Izvinite. Samo da prašate vo kancelarija. Dje kryeprokuroria Kati Sajaneva dha dorëheqje me arsyetimin se nuk dëshiron të bëhet shkas i akuzave politike për fatin e prokurorisë speciale. Por më vonë u kuptua se me urdhë të prokurorisë publike asaj i është konfiskuar celulari. Këtë informacion për konfiskimin e celularit të një prokurori e tregoi edhe prokuroria Vilma Ruskoska, por pa treguar me detaje se për cilin prokuror bëhet fjalë. Ja vano vinito zemene në telefon. Да видиме за комуникација помеѓу јавниот обвинител и правоосумничениот. Дури ни таму не е вршен претрес, не е вршен претрес никој друг јавен обвинител. Емри прокуроре специјале Кати Сајанева ташмë то дорхејќур, по лакоет еде пър пръвширје на нѓарјет е дјешме, тъ цилат лиден ме емрин е Бојан Јовановскит, и њор Меновкон Боки 13 дhe Зоран Милевскит, тъ цилве гjithashtu Гjukata дје у цактој парабургим 30 дитор, në ndyshimin për pranim të shpërblimit për ndikim të jashtëligjshëm, larje parash dhe vepra të tjera të dënueshme.